Sopranoja me famë botërore Elbenita Kajtazi vjen për herë të parë në Tiranë me një koncert në dirigjimin e Nikonas Andre në Teatrin e Operas dhe Baletit. Koncerti u organizuar nga Orkestra Simfonike e Radio Televizionit Shqiptar, ku interpretuan arjen nga Lenos di Figaro, Manon dhe Rusalka. Në një intervistë për Radio Televizionit Shqiptar, sopranoja e njohur Elbenita Kajtazi tha se ndihet krenare që vjen në Shqipëri për të sjellë muzikën më të mirë lirike. Po, është vërtet është hera parë që vinë në Shqipëri me një koncert me orkestër. Kam kënaqësinë që gjendem mesin e publikut shqiptar, më në fund, sepse ka 8 vite që punoj dhe veproj jashtë Kosovës dhe jashtë Shqipërisë. Edhe deri te ky koncert erdhëm me ftesën që mora nga Florenti, koleg i imi, i cili punon këtu në RTSH. Edhe me qenë se këtë javë kisha të lirë, e pranova me kënaqësi. Po, unë ka 8 vite që veproj jashtë vendit, kam performuar në Gjermani, në Francë, në Zvicër, në Kore, në Kili, e shumë vende tjera, si gjithë këngëtarët muzikës lirike. Cili ka një menaxhment që i menaxhon edhe që i dërgon vende ndryshme të botës me interpretu. Po, cili është mesazhi që përcjell sopranoja e njohur me origjinë nga Mitrovica? Ju dërgoj të rinjve që ëndrat mund të realizohen nëse i përkushtohen punës edhe nëse i marrin gjithçka me zemër dhe me pasion. Ky është mesazhi im, sepse unë kam filluar prej zeros, prej Mitrovicës edhe sot e ndjej kënaqësi të mrekullueshme kur mundem të performoj në shtëpi operistike, të cilat janë numër 1 në botë. Edhe publiku është i ngrohtë, shqiptarët janë gjithkund ngrohtë, kështu që është kënaqësi. E lindur në Mitrovicë në Kosovë, Elbenita Kajtazi studioi në Akademinë e Muzikës së Mitrovicës dhe në Universitetin e Prishtinës. Gjatë viteve të saj të parë në universitet, ajo ishte ftuar të shfaqej si soliste në korin e Filarmonisë së Kosovës. Më pas Kajtazi u shfaq në Filarmoninë e Kosovës si Violeta Marlule, në Dasma Arbëreshe dhe Mimi të Rauf Dhomit. Në vitin 2015, ajo fitoi çmimin e parë në konkursin ndërkombëtar të këngës Ricardo Zanandoi. Më pas Kajtazi është vlerësuar dhe me disa çmime të rëndësishme në skenat botërore.